Tensionimi fushatës zgjedhore arriti një kulm të ri në Tiranë kur Partia Demokratike e Opozitës dhe Presidenti i Republikës i kërkuan SPAK-u të nisë hetime për atë që ata e quajnë keqpërdorim nga Partia Socialiste dhe dhënave personale të qytetarëve shqiptar dhe bazës së të dhënave shtetërore. Partia Demokratike e Opozitës e cilësoi skandal përdorimin nga Partia Socialiste e një bazë dhënash personale të 910.000 qytetarëve të kryeqytetit, ku gjendet numri i kartës identiteti, telefona personal, vendi punës dhe dhëna tjera private. Engeleda Libeaj, përfaqësuesi i Partisë Demokratike dhe Opozitës, tha se bëhet fjalë për dhëna personale dhe konfidenciale të mbi 900.000 votuesve të kryeqytetit, përdorimi të cilave përbën vepër penale. Përdorimi i të dhënave personale të portalit e-Albania nga Edi Rama dhe Partia Socialiste është një shkelje flagrante e privatësisë së qytetarëve. Në mënyrë të paprecedentë, në selinë e Partisë Socialiste janë vendosur kompjutera dhe servera të cilët përgjojnë dhe përdorin të dhënat personale të qytetarëve të marra nga portali e-Albania. Po ashtu, Presidenti i Republikës Ilir Meta kërkoi edhe ai nisjen e hetimeve mbi keqpërdorimin sipas tij nga ana e Partisë Socialiste të dhënave personale të qytetarëve shqiptar dhe shpërdorimin e bazës së dhënave shtetërore nga partia në pushtet. Presidenti Meta ju drejtua me një letër publike SPAK-u dhe Prokurorisë Kryeqytetit, KQZ-s dhe OSBE-s dhe ambasadave më të mëdha të shteteve perëndimore në Tiranë, ku thuhet se çdo përdorim i këtyre të dhënave për të furnizuar baza të tjera të dhënash që krijohen nga një parti politike është një cënim skandaloz të dhënave personale të qytetarëve të Republikës së Shqipërisë, që veç të tjerave krijon dhe një terren për keqpërdorim të tyre, theksoi zoti Meta në letrën e tij. Presidenti Meta tha se përdorimi nga një parti politike i të dhënave personale që administrohet nga një regjistër publik shtetëror është një nga ngjarjet më të rënda që kanë ndodhur përgjatë kësaj fushate zgjedhore. Ato të dhëna sipas tij mund të përdoren për friksim dhe shantazh ndaj zgjedhësve për të siguruar votat e tyre në favor të një partie, dhe kjo është një veprimtari e paligjshme ndaluar nga neni 91 i Kodit Zgjedhor, si dhe një vepër penale e dënueshme nga neni 248 i Kodit Penal. Struktura e posaçme antikorrupsion bëri sot të ditur se ka nisur verifikimet pas lajmeve mbi zotrimin e paligjshëm të dhënave personale për qëllime politike gjatë fushatës zgjedhore. Përfaqësues të SPAK-ut kanë deklaruar se vjedhja e dhënave personale nuk është një çështje në kompetencë të këtij institucioni të sapo krijuar, por ai nisi verifikimet nisur nga rëndësia e problemit dhe faza aktuale e fushatës zgjedhore. Po ashtu edhe zëdhënësi Redi Skëndera i Zyrës për të Drejtën e Informimit dhe Mbrojtjes së Dhënave Personale tha se sapo u njoh me këtë rast, komisioneri nisi verifikimet për kace ligjore, duke kërkuar nga gjithë subjektet që kanë të dhëna për këtë problem, sepse të dhënat personale, theksoi ai, mbrohen nga kushtetuta. Për Zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.